Fshati Shënavlash gjendet vetëm pak kilometra në veri të qytetit të Durrësit. I njohur për emrin e shenjtorit Shënavlash, qysh nga paramesjeta e hershme, pas viteve 90 të shekullit të kaluar, ai u rrit mjaft dhe nga 5000, sot në këtë fshat jetojnë rreth 20000 banorë. Përveç shërbimeve të shumta për këtë komunitet të madh, sot në Shënavlash është ngritur nga e para një qendër shëndetësore, me një staf të përkushtuar pas punës dhe vizitave mjekësore në ambulancë. Kuan, a në rrimë si për me do, grepa pa kam për të këtë. Vash Shehi është personazh i reportazhit të sotëm, një grua mbi të 50-tat, nën e tre fëmijëve dhe me profesion infermiere. Mirëmëngjes. Mirëmëngjesi. Nis një ditë e rrezikshme për ju, po, është ditë e hënë. E hënë. Jam nga Dibra, kam ardhur këtu në Shënavlash, rreth i Durrësit. Banoj këtu. Në infermiere. Infermiere, po, banues këtu, infermiere këtu. A më thuat lutem në çfarë ke filluar punën si infermiere? Në infermiere kam filluar në 90-dishin, në mars 90-dishit. Dhe në 96-ën kam qenë për Shkopi. Komunë Kastrioti, si për Kastrioti që kam punu. Kam punu në fshatin Limnian që kam jam me martume në vrend, i kam bullu vetë ato. Dhe të është në 98-ën, 97-ën kemi arë këtu, po 2 vjetë kam qenë pa punë, 98-ën jam punë këtu i punoj këtu në Shënavlash. 98-ën, 2019, i thonë 21 vjetë këtu. 21 vjetë këtu, punë. Punë, pa ndërprerje kam. Pa ndërprerje. Po, po. Çdo ditë? Çdo ditë, çdo ditë. Duke përsosur të dielën ndoshta që është pushim. Vetë diela po ushim, çdo ditën. Por besoj se bie telefonet dhe ditën e tjerë. Oh, s'ka, nuk ka pushim. Nuk ka pushim. Ismuri nuk ka pushim ismuri. Unë duhet të ndjek një ditë nga puna juaj, po, një ditë punën tuaj po, pra. Po, a mundemi po, vashi? Po, po. Mirë, shkojmë, faleminderit. Sa po. Problem. Shkojmë, faleminderit. Këtu jemi në dhomën e vizitave të mjekes Esma Hoxha dhe ju po ndiqni një vizit mjekësore me një fëmijë të vogël, bën ende dimër dhe virusi i gripit ka vepruar edhe këtu në Shënavlash. Dërsa këtu jemi në një dhomë tjetër vizitash, në atë të mjekut Stavri Mina. Ja, nuk kam, ja, nuk kam pas temperaturë. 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 Ja, nuk kam, ja, n
Hava, s'kemi. S'kemi edhe nga terreni. Punët mirë. Fundi javë ka pas në një problem? Jo, nuk ka pas. Dita, jo. Atëre vash përveç punës rutinë që do ndjekësh që ka fëmijët, se mos fëmijët 0-1 vjeç dhe fëmijët që mund të kenë qenë me mjek kemi sipër, ashtu të keni problem tjetër në lidhje me një injeksion na gjithë para të smurë që nuk mund të lëvizin dot? Nuk, sot nuk ka në të njëna, mund të bje vetë njëna që ka injeksionin, së është më mirë. Pra, injeksion e sot në shpinë nuk ke, nuk ke, mirë. Së të qoftë, nëse do të kështë një kështë dihet e punë që ti i e gatë që me gjithë mund që ti bashkë injeksion. Vje vetë ajo që është nuk tini. Mirë bashkë atërë, mund të vazhdosh, pas a i këthe oftë në ambulancë. Pas takimit me doktor Stavrin, infermire Vashi do të nise dre familjeve ku, gjatë paradites, ajo do të kryje disa vizita shëndetësore, por unë qëndroj pak me mjek Stavrin. Doktor Stavri, përshëndetje. Përshëndetje. Jemi sot këtu me syrin e kamera somë, emision e Veri Jug, për të bërë portretin e një infermiereje që punon, papushin, në gjithë ditë e javës, pra në banorëve të fshatit që na Vlash. Fillimisht duhet marrë një informacion. Për qendrën tuaj shëndetësore, ose për ambulancën, siç e thot populli, ju vjeni mjek dhe e njihni besoj shumë mirë edhe zonën tuaj, edhe banorët tuaj që vinë, kërë një vizitë shëndetësore këtu? Po pa tjetër, sepse e hubon vite që punojnë në këtë ambulancë këtu në Shënovlash. Jemi 2000 këtu në qenë shëndetësore në Shënovlash. Kemi nga 3000 banorë që mbulojmë si mjek familje. Kemi një staf prej 5 infermierësh, me detyrat e tyre të ndara. Sigurisht që punohet edhe në punë në grupi, sepse kuptohet që puna unifikohet. Kështu që kemi konsultorin nëna dhe fëmija, dhe infermierin përkatës që ndjek problemet e gruas shtatzan edhe të fëmijëve të përsa lindur. Kemi pasaj punën e zakonshme rutin të infermierve, injeksione, mjekime, nevojët që ka rastet urgjensës që mund të vinë këtu. Pa harruar dhe punën tuaj, si mjek? Sigurisht. Tu edhe kolegës tuaj? Po, pa tjetër, pa. Puna jonë këtu është një punë e përditshme, punë në të vërtetë e ngarkuar, sepse dhe numri banorëve që mbulojmë është si kurse thash i madhë. Smurët kronik kam pjesën e tyre kryesore, që vinë periodikisht për të marrë mjekimin, për të ndjekur, për të shërbyr, në mënyrë që e curia e këtyre smurëve kronik të jetë sa me knajshme, sa me përmisuar. Agim këtu kemi arë në familje në Astrid Toqit. Po shohëm fëmijën e vogël, fëmijën e kanë 7 mosh. Ku djali? I, ja, ja. Nuk ka nëmër ato, 37, nën, hajde, matim tensionit dhe ty, se dhe kjo ankohet nga tensionit, po. Tremdhjetë ke. Tremdhjetë. Me? 10. Sa mirë si ka lovë? Aji mirë, si ke punë? Vete? Si ka lovë ti? Aji mirë. A si e rëgjepi? Sa shtu, a? Fmijët mirë, vetë? Mirë. A shqyqyrë. A një zë spatë, nëjë problem nga vakcina spatë? Asë një zë. Jo, 6 vjeshtë është, si ishte për 5. Hajtë, qënetë, qithë miratë. Faleminderit, juve si jeni zonë, si kaloni, shëndetë juaj? Mirë, shëqyri, juve mirë. Vjenë sot Vashit të kjo bënë vizitë, në? Po, po. Këtu jemi të familja Asjeri Sejtit. Kanë bebe në vogër, të jafshën, nana është kjo, të jim që të shofëm të minë që si është fëmija. Po, ndoshe edhe nana ka nevoj për një matë tensioni. Po, kanë matë tensioni. Po, kanën. Po, kanën, po, po ju ndjekim atërë. Po. A ti ta mika qenë? Mika qenë, bebje? Mirë. Temperaturë? Mirë. Ska pas? Mirë. O, lele, mashallah. Kërthinëzën si e ka? Mirë. Mirë ka. Ta shohëm një termometrin? E ke këtu ma shpetë termometrin të martimin të shantë. Se ka mund, po...
Sa e mirë dhe Marsala, sa e mirë. A ty direkt sëmbjës? Ah, po. Kapi, mirë, i bënë shtesë e vetëm me gjerin. E bënë ta, po mirë, kapi, nuk ka, mirë. Kërqizë dhe mirë ka? Shumë mirë. Kjo të shtetë të mërkurën për në tre javë, po mirë, pak zvetë, po piju shpesh, kalonë, në qo sa shto të ti bojshë dhe pak ujë me shëqerë, nga pak, për zvertin. Ujë me shëqerë? Po, për zvertin nga pak, se i bonë mirë. Mbiberonë? Po, mbiberonë. Edhe të japë sa më shpesh me pi, që shë kemi thonë, sa më shpesh. Sa më shpesh, që ti, se të shtetë e mërë fëmija zhvillimin, të mënë. Ti mirë ke qënë vetë? Mirë ke qënë. Marë për në gozën do të matin dhe ti tensionin dhe shumë se si... Atere, vasi me lejon të lutën, flasë dy fjare dhe me mamin e David. Po. Kështë në detje, si jeni, si kaloni? Fëmija Marsala. Sa i mbarë, sa i bukur, sa i shëndetëshëm. Faleminderit. Është vetëm tre javë, që? Ka gjë, nuk është një problem. Mikaela. Tak zojë dhe emër. E puna për mami, jo për... Mikaela, keni fëmijë tjetër? Po, kam edhe çuna. Edhe çuna ka. Atëherë, shëndet për gjithë familjen tuaj. Faleminderit dhe ju gjithë të mirë. Dy fjalë për Vasin që vjen edhe bën vizitat e fëmijës. Vasa shumë e rregullt. Gjithmonë është korrekte, për çdo gjë korrekte. Na ka erdhë, na ka parë fëmijët, na ka mësuar se ne jemi të reja. Nga dialekti kuptoj që nuk jeni këtu nga Tirana ose nga Durrës, ha? Jo, jeni nga Pogradeci. Familja erdhi nga Pogradeci? Po. Jetoni mirë këtu, ju pëlqen? Po, mirë. Ja jesën dhe fëmijëve shëndeti? Po, mirë. Se atje jeni mësuar me gjolin ju, me liçenin? Po, këtu. Po, këta këtu rritën, këtu lindën, këtu rritën. E shumë të umetin të shisë është bë. Ja, teta Vashi tani bënda vizitën, matë temperaturën e Mikaeles. Mirë, 36 gjysë. Shumë mirë ke, shumë mirë ke. 14. Harrasht. Në 8, në 8 vjetë dhe më tonë, shumë mirë ke. Edhe tensionit edhe të zemës i ke shumë mirë. Shumë mirë ke. Mi ke ime Vashi, të ne jemi në fund të ditës gati-gati. Po. Ju keni kryer disa vizita në disa familje. Po. 21 vjetë punë këtu në Shenavlash, pa. Të Rasbullit. Pa. Janë rrëth 6.000 familje këtu në Shenavlash, pa. Janë 2 mjek, edhe juve 5 infirmire. Pa, 5 infirmire. Dhe ka që të në borë, unë nuk shohë një makinë ambulancë për urgjensat. Nuk kemi makinë ambulancë për urgjensat. Ku në nërë në rast, mundi të qëjmë makinat që kanë vetë. Banorët. Po, në karastis, kemi dalë, kemi marrë dhe në e taksi, se kemi pas një moment që një gru me helmim, se kështë pi vetë fotoksin, edhe s'kishim se si, doshim bo ne, ajo thotja nuk shkoj, të tiru më sa ne morë në taksi, edhe... E të shuar në Durrës. E të shuar në Durrës. E të shuar në Durrës, në lëmë në familjarë të vetë, të iku e. 21 vjetë punë këtu, pra, në Shenavlash. Tërkash gjatë tyre viteve, ka shumë lëvizje, sidomos në fushën e mjekësisë. Ikin mjekë të ri, infirmierë të reja, edhe djemë të ri gjithashtu, lëvizin në migrim. Për një jetë më të mirë, ndoshta. Po, për një. Nëse do të ishit erë në moshë, do të zgjidhni që ndronit këtu, apo do të shkoni edhe ju në Gjermani? Me këto mendim që kom pas, nuk e besoj se unë në punë isha keq, nuk isha me familjen këtu, nuk isha pse. Ti ke ka shumë vetë që ikim, po kam dhe plesë, mëse ne nuk do hiqa që të le plesë të ikim. Këtë të thotë që të rinë duhet bënë kujdes edhe po, për ato që lënë nga mbrapa vetës. Po, dhe nga lënë mbrapa vetës, ato të shqipratohen për ne, të shqipratohen, dhe të shqipratohen qenë plisë mirë, nga kanë ndihmu, po të shqipratohen, si janë ndihmë, do në ndihmoj me. Dhe kështu që nuk do i kështë edhe po që t'ishtë. Një mesaj, një këshilë, një përësi për infemierët e rinë, qëfar i këshilon atyre? Ato? Ka plot që janë bankat të shkollës, po. Ka plot që kanë filluar punë, ka plot që janë në mëdyshe të qëndrojnë këtu, apo të ikin jashtë dhe ata të punojnë jashtë, një këshillë nga na ju, e si infirmiere e vjetër. Si infirmiere e vjetër, mirë është, edhe ato që janë banga shkollës, t'i vend kujdes mësimit, se është me jetë njëriju, nuk është hajtë se përbëj, ose një gjilpon të thjeshtë, është ka të bëj me jetë njëriju, mirë është që të punojnë, të jetojnë, sigurojnë këtu. Përmenimin ti, mësën e tjerë,
trit edhe ikin. Okej, let lëvizin për një jetë më të mirë. Po, më të mirë, po unë si thash edhe një herë, si jo vetë jeni përqendruar këtu. Po, përqendruar këtu unë. Me familjen tuaj. Edhe me banorët e këtij fshati të Shënë Vlasit për të shërbyer atyre. Ju falenderoj shumë për gjithçka që na treguat. Faleminderit. Përmes fjalës tuaj. Përmes punës suaj. Faleminderit. Përmes asaj të dashurie që njerëzit e kanë për ju. Dhe me kuptimin nga ana juaj me banorët e Shënë Vlasit. Faleminderit. Punë të mbar. Faleminderit. Edhe në ditët e tjera të javës. Edhe ju punë të mbar. Dhe gjithë mirë të vashin. Faleminderit. Faleminderit. Gjithë mira. Mirupafshim. Mirupafshim. Ve. Mirë, mirë.